ne kemi qenë opozitë e qeverisë, duke ja propozime konkrete, se si duhet zgjidhet situata, edhe probleme në cilat për shumë vendi, një... dhe jo opozitë e cila i rënën institucionet, i shkatron ato, ose i blokon institucionet. Asë një legjë nuk ka kaluar në legislaturën e kaluar, pa mbështetjen e Partisë Demokratike. Asë një mbështetje për qytetarin nuk ka kaluar në legislaturën e kaluar, pa votën e Partisë Demokratike. Kemi një qeveri në ardhje, gjithsesht zotrin Kurti, që në një intervist, pikrisht dhe nësot, ju quan juve si gardë vjetër, regjimi vjetër. Ju nxit kjo juve që tjene opozitë tani pak më agresive? Nuk as motivohem, as demotivohem prej fjalore të Albin Kurtit. Me Albin Kurtin njëm prej kohës Unioni Studentve, pra po thuj se për jarë kemi hyrë në politikë ndaj, dhe nuk e shoh që dallimin mes gardës vjetër edhe gardës vjetër me Albin Kurtin. Edhe në parlament kemi për njerë në vitin 2011 tonë dhe Zoti Kurti, dhe së shoqë që është nëjë farë politikon një ri, këpëtimin në skenës politike, përveç se ka silë në Kosovë disa modele të reja, pra edhe të politikës, pra gazit lësialt, shkatërimit, të armisimit, konfliktit, përdorimit njerëzve, kësë përdorimit tyre dhe armisimin në skenës politike, edhe ka kërku një standart në dheqe, në qeverisje, një standart lartë, edhe atë standartin cilin e ka kërkuar ajë në dheqe, në qeverisje, tani ne si opozit do t'ja kërkujmë atinja që ta zbatoj. Nëse se zbatojnë, atër do t'jetë përgjegjë për para qytetarë të Republikës Kosovës. I druin e leadershipit, zotër Kurti, dhe resa patëm një qeverit shkur, tash është kjo përquat si Kurti 2. Betët me, po, sepse fjala frikë këtë mes nuk ekziston, a e ka marrë me odhëheqë vendin, pra këtu ka pasë dhe qeveri dhe regjime që janë larguar për këti vendit. Kjo pyetje nga kritikat të shumë ta që i drejtoni ndaj ti. Po, realisht tash nuk kem s'ka me i kritiku sot, Zotin Kurti, dhe rësa se shumë të i punu. Në atë se si ka menagju në kohën e pandemisë, unë kom qenje për kritikve, më të mlej. Të si ka menaxhuar gjatë pandemisë, kështë përdorimet, hetimet,